Yks! Haj Garush, haj! Haj Garush me bosin, haj! Partë tonë nuk kanë pas shkollë, s'kanë pas mundësi atër, s'ka pas as shkolla, po dijen e kanë marrë not burrave, në kullë. Edhe fjalët e pleqve nuk ka kush që i qetë poshtë. Babë djallë ungjën me hangër darkë, e këshin pas pasullë. Ja nisën po hajnë, po a djalli i shkon hes fort. Nej se baba hangër sa hangër, u ngije, u quët, djalli s'po quët hiq. Prit që po quët, aj baba dikur, ha djalli jem, aj e gati mu ngija. Po gati. Prit hiq e veç pe këshyr, dikur, për djalli jem, tha, a ngijeshti najhera, jo. Tha po bre bab, tha e kur, tha pa i kur të ngina, tha më kërset rajveshi. Heu, tha shqyr bre birë, që për të kërset ka dikon se veç prita kur dënë më plasë. Një 2 vetë ishin kënë shku më vijë Bostan. Edhe hinë aty, po sheti që ka bonë. Njoni e morë shoqin në shpinë. Aj që ish në shpinë e kish marrë thesin, edhe pi nuk Bostanat e pishtin në thes. Po marrin Bostan e moshën thesin e kur deshtën më dalë, i hetaj roja e Bostanit. Edhe i ndëzuni. Qka më bo, i qunë të kadia. Pse keni vjedh Bostan? Ata ja, Allah, ka di e fëndis kemi vjedh. Qysh mërës keni vjedh nje ju kanë zonë me Bostan? Tash, aj që e kish bajt shoku në shpinë, bëj ke be, pasha që të qëtap, se ja u qiti ka dija qëtapin më bo be. Pasha që të qëtap, thë ke, Bostan me dorë prek s'kam. Aj që i shkon në shpinë ti, që i mosh ke thesin, thë ke pasha që të qëtap. Shkel me kom Bostanin se kam. Heu, u që dit ka dija, kër bon ben qëtap mo, s'pat ku më shku ma nej. Edhe që ka më boju, tha, ajde jetë shkoni për shpije, i lëshoj. Sot, me mek ha e pi e pazar më zbën. Një plak rikët të gjamia i shungjë, kishë qef më nejtë s'ka e gjamia, po ka përcen njoni asaj dhe pe vetë qëshje si jetë. Tha po mirë, tha, e qka jetë të bo këtu, tha valoj për ri. Tha pa din qka, tha ajde shkojmë, tha të unë, tha pim kafe, duhan e bojmë naj lafe. A jo, valla, tha s'moj, pse bre burë, pa ti nej koke, ja, nuk kom nge. E nesh janë dë njerëz, as nuk bojnë kur gjo, edhe mi thirë dyqka më të duft, as ashtu nuk, as anej, as knej, as grohen, as ngrihen. Miku i mirë është për ditë vështirë. Gur, dhe sa bëhet murë.
Këty në herë kanë korë grunin me drapën. E njani shtin argat më korë. Korën ata dikur shkoni zoti shpisë edhe po këqyrë. Qështë kanë korë grunin. Edhe për vetë tha, kush ka korë që tu, ata nusja valla. I shkon një nusët të korë aty, edhe këty në herë nusët s'kan fol. E që atje kush ka korë, ata apet dikush nusja valla. Apet për shkon një zoti shpis të kontrolu. E që tu tha, kush e ka korë qështu? Valla nusja apet. Kur erdh promja, i nëzur parë taj, edhe pja jep nusës. Ata jo, pse qysh nusës e neve, valaj në kur veta kush ka korë që të nusja, që atje nusja, që kënej nusja, atëherë nusja ja po të harin parëve. Kafja është e zezë, po ta zbarë ftyrën. Përzë të qka të mjelsh, ki më korë. I shkon një babi kish pas 3 djemë. Edhe dikur u lëdhë, s'muj ke më punu ma, po doj kem ja ullon djemëve zanatin, mu bot vymë, e mu bon gjallnika, e mu punu, e mu fitu. Edhe i thiri një pramje nodë. Edhe pju thot, qërë djemë të mi. Në vesht atje ku e kem rushin, e ku më shti një qyp me lira. Edhe ju dhëtë më shku më rmi atje, edhe me gjithë atë qyp. Ata qohen të nesit djemë të shkojnë, erme, zgjetën kur gjo. Erdhen promje, a i baba i vetë ju thajni, lo, pa i valaj mi lo, babi mi tesh bre, po kur farqypi zgjetën, a ne, biro ka dalni se a i qypi nuk o kollaj me gjetë, duhet më rmi ko gja shumë. Erme, që ashtu një dit erme, gati gjithë vera ju shkoj të prashit rushin, e të bon rushi i mirë, e masane erdhë koha u pjek, e i mushën koshat me rush, e i qitën pazar i shitën, e fitun qka për vetë. Baba vesh pikqyrës, pju bën zoj herë. Dikur, ju tha që një djelë të mi, atje në vesh nuk ka kur farqypi me lira. Po që kjo është fitimi që keni punu, e keni prashit, e që kjo është qypi me lira që ju këmë thonë. Ty kesh me tjertë, po dynjeja kesh me ty. Jetim nuk është aj që s'ka babë, pa aj që s'ka men. Një babë kish pas një djallë, po i bërtit ke kur u vanojke. Gjithmonë i thëjke, mos në zana këshomi, parë të shpia. Ishtë qilu Ramazane, del djallin pazar, uan atje, këshy, diçka dhe u vanu ko gjafërt. Edhe e pau që bëda me nëzon iftari uës. Edhe tash të shku të shpia, po kujtohet qysh m'ja bon që kam i thonë babës. Kur shkoj atje hini në bërë, baba i vetë dëgri, e qka o vanove bre, ku ke dhe i tash? Pa i valoj, tha babë, tha ke shtarë, po që aty ishin kënë mledhë, tha ylimaja, paria, pa një qka mërë djallë jam koshin mledhë ylimaja, paria. Qka kishe punë ti me ta? Ti du të marrë të shpia jote.
Pa i bërbabi ishin konë të folë qysh me shkurtu Ramazanin. Se i shkon qëllu Ramazan edhe kjo si shkon fort i dikatli hiq. Ani tha qysh e lanë? Vallaj, tha babu në zdi gjon, tha sneta dhe në fund, tha zdi gjon qysh e kanë lonë. Pa i mërë birë dash më nejt, pa i ti babë për mbërtet mu vanu. He, mërë djali jem, pa i kur të mirë, diçka du të më nejt, du të më nigu. Edhe në ta gruja vet i shkon të e këshyrë. Edhe pisët mërë burë jem, tha, apo bëj ka tha me shkurtu Ramazanin a? Tha më i gru, tha burat e fort, që ka zbojnë? Vallaj, tha mërë burë, tha le t'jen të fort sa donë, se beli me Ramazan s'mujnë më lujtë. Një nanë kish pas një djallë, e djalli i majke do dhenë, ko gjadoj majke. Erdhë koha mi qethë, edhe pisët nanës vetë, hajde mama delmen. Hajo edhe ngrata moshta tje me punë të shpise, nej se shkoj. Edhe pjaman, delmen aty a i pëqethë. Në ta, nana për këqyrë për pjetë atje përshen një balan, të shku. Tha tha, qajo nanë, tha, du të më thonë që kam djallë, që pe gra balonin. E jo ti, tha, që për më thretë, tha, më ta majtë delmen, s'po jej zotin një delmen me qedh vetë. Kanë thonë, e din luga, qka ka vegshi. Dy budal e këpusin një pëdval, e dy të meqëm as penin bile jo. Ishin konë dy vlazën, e këshin pajetu bashk edhe me një djallë të vllaut. Një ditë punojnë, që ka punojnë edhe ka pramja, aj vllau i vogël, pisët madhet, apo m'jep izë më shku santët e një jaran, më flejt. Ky sot paj, po mërë sot veç vallaj, unë këm pa dash më shku të dëmes, që atje, veç hajt ti se, për ri unë se na jetë shpia vetën. Ky jo bër vlasët shko dhe ti thët se, e kemi djallin e vllaut, tash kjo rrit, edhe shkojnë. Tash ky vllau i vogël, shkoj të jaron e priti mire për rrin, edhe aj kish pani që vllau i ti e ka një qik të mirë, për fejes dhe ju tek, tha, më ma bo për harë, tha, për djallë. Ky tha, jo, mërë, tha, qika është e vllaut, tha, s'moj më ta bo qikën për harë. Qikën e ti. Jo brajt, tha, se vllau s'ta prish tyre, bënët ju tek, edhe s'pat qa më bo që uja boni për hajrë. A i vllau i madh që i shku të dëmes atje, edhe ati që tekën për qikë, mja o dhonë. A i thët jo, valla, thët s'moj, thët pa izë të vllau të, nuk moj, thët, mja o dhonë, jo bre hajtë se qika jote është që ka po jenë është, hajtë. Edhe ata ja qitën rrethin, edhe o quja o boni për hajrë. Atë natë qonë një 3-4 vetë, e shkojnë në shpit ty në atje me lypë qatë qikë. I shtini a djallin lodë dhe pisojnë vallaj qështu i me arë me lypë qikën e miqë, tënë, më ne bu për hajrë. Ky thët jo, vallaj, thët unë jam i ri, thët si di këto punë dhe migja thët s'është këtu, asaj tjetëri migje, s'moj, qfarë. Bënës ata të teken e të nëzu djallin është dike që më bo dikur u qua shkoj të gratë, dhe pju kalëzën. Tha qështu, tha janë të ne lypë qikën, ishin shpije mire, djalli mire, senet mire.
ato gratë i thonë, anë i thonë, bënja për hajrë. U bo qika për hajrë në 3 vena. Nesit kur erdhen ata mi gjallartë, po tha taj vlau i vogël, tha vallaj bre vlla, tha e kum bo për hajrë, tha qikën tonë. Tha se qashtu ma tha manun zorin s'pata qare. He mër vlla, tha pasha zotën dhe unë, tha kum bo për hajrë, tha të ata miqë, tha ku im konë pramë. Kur po thet vlla u pasha zotën, tha mërë miqë, tha edhe unë e kum bo për hajrë, tha 3-4 vetë, tha ma qitën rrethin, s'pata qare, shka më bo, i më lodhen plesht, me pleshnu këtë punë, dhe i thirën 3 ata misht aty. Ky që ja kish bo për hajrë, ky vlau i vogël, thë ke nus jam takon mu, se mas pari ky ma ka bo për hajrë mu. A i tjetëri thë ke jo, nus jam takon mu, se baba i qiks ma ka bo për hajrë. A i që ja kish bo për hajrë djali, thë ke jo vallaj, nus jam takon mu, se u bo për hajrë në shpit vetë. Edhe pleshtin i gun, fjallë të ty në dikur, thanë qyre. Nusja i takon që ti, që ju ka bo për hajrë në konak, se qika jepet në shpit vetë, e nuk bot për hajrë në përodat huja. Fjala e vladit është më e rëndë se toka. Katunarin e fik i nati e Sheherlin Saltaneti. Një Ramazan, hoxha falet atje me gjemata dhe dalin te udha, po ka përcen njoni asaj dhe pi thot hoxh, tha hoxh bre, tha i kom një 2-3 qylyma, tha kum dash mi prun në gjami. Ai edhe një gjemat që ke me hoxhën aty, e dike si ata qylyma ai i kish pa vjedh dikon, si shin kon ti heq. Ai edhe hoxha pi thot s'po di vallaj. Ky edhe foli, tha, a din qka? Tha ata qylyma, tha, ma mirë kon mi qu, tha që atje ku i ki marë, tha ma se va poshtë së mi prun gjami. Mos u ban bërë më kesh halku me ty. Burri i keq, edhe gru si jep huj. I shkon martu një djallë dhe kish pa morë një nusët vështirë. Edhe po mundohet ta nej, kneje hiq, su bëj ke punë me ta, kish pa jetu vesh me non. Dikur, pi thot non zvet, non bre qa më bo me këtë gru, fort e vështirë. Tha lokë shtërngoj ja dhamt na herë ngërmoju. He mëj non, tha, një herë ja kum shtërngu dhamt, tha 3 mi ka thuj. Për para katunët që në konë nalë të rënë zbjeshkve, ju ndalë në sheher, ju ndalë më bo pazar, më ble sene. Njoni del me ble dë kryp. Kanë bajt me magare, me kuale, po kës kish pas as kali, as magare. Po e ngarkoj thesin me kryp në shpinë, edhe po shkon për pjetë. E qoj të shpia, po gruja vetë,
ja u jep ke krypën gravet kujshive. Se të ishin ato që e pruni krypën, burri i saj më njerë shkojshin dikush me i tazë, dikush me një filxane, lypshin, edhe zvanojke, së bëjkas një javë krypa shkojke. Ky edhe u lë dikur të ble kryp, një ditë pja bën gruz vetë, tha, a din shka, tha, hajde dhe ti, tha, më mnimu, tha, se dytë blej ma shumë krype, apo shes për na bën krypa heq. Zhdjergën e blejnë krypen, ka një gjysë thesi, dy të qesin shpinë dhe nisën për pjetë. E të lë gruja e të shkojshin njerëz të vadë, i pikshin njerëz të huna. Kur e qunë krypen të shpia, se e tunë gratë kujshive nganë. Më lyp kryp, po gruja ju tha pasha zotën, tha ju mlodh, edhe bep ju bëj, pasha njerësën pik, nuk e dha ma as një grim kryp. Dy atlarë, pasha zotën nuk lidhen një mullarë. Njoni e kish pacit një lop me shit në pazar, edhe si dhanë fort, dikur ja dha njonit verësi. Ai i tha t'i bi parët, edhe atëherë me bes, i ka besu, i ka thonë po. Nesrit, i tha gruz vetë, tha, unë për dalë, tha, dejnë katon, kom punë, tha e këqyrë se bëva ki, mës për thretaj që ja kom dhonë lopën verësi e i bjen parët. Ne se shkoj aj dul burin katun, dhe shkur thirri aj të dera. Kjo gruja dul të koshi, kusha? Tha jam regja. A je qa i lopsa? Tha jo, valla i lops nuk jam, vish jam kadri regja për i Slatine. E hajde, tha, del merri parët, hajde. E po nga të thmive do të mi zgjedh fjallët, bre? Pejgamberi e kishte pas një kojshi jahudi. Kretë që ka e mlidh këta bërlogun, a jahudia, që e pastrejke, o burin e vetë, ja gjujke dertë kapgjikut pejgamberit. Dertë kapgjikut. Edhe nuk mujke me dalë pejgamberi, për pa e hek bërlogun me qelë derën e kapgjikut. Një ditë për ditë, nuk ja qetë bërlogun. Thot, qka të ko bom, ma ka qitë bërlogun sëtë këshia, edhe dytën ditë hiq, tretën ditë hiq. Në roj dishka Po, katërtën ditë, dhyt, pyt pejgamberi, thot, qka o bomër me filonin? Thot, pse? Thot, pa e valloj, gjithë ma ka qitë bërlogun, në derë ka gjikut, e mu ka duhet me hjekani me dalë, e që 3 ditë s'ma ka qitë. E, thot, a s'kenia, thot, jo, thot, është smut. Thot, po, vallaj. Qohet pejgamberi shkon me po. Jahudin. Hinë mrena e pret jahudia. Thot, ju marë, thot, me të po. Thot se, ju më interesu se që 3 ditë s'ma ke qitë bërlogun në derë kapgjikut. Edhe kum pyet për ty, qka u bon me këtë njeri si s'po ma qetë bërlogun. Tha më kanë thonë që është smut. Tha dhe i marë me të po që shie bre, a je ma mira, inshallah bën ma mire, inshallah të ka përcene.
ty të bo dua pejgamberi për ta. Thët, e qysh ti, thët, unë të kom qitë bërlogun, ndje, thët, e ti, thët, jarë më po. Thët, thët, feja jonë, e dënë qështu. Thët, a qështu e dënë, a? Tha feja jonë, tha po, pasha zë, tha feja jonë, e dënë qështu, tha, qysh me mujtë, tha, ty me të këthy në rrugë drejtët njerëzimit. Mësë me jasit bërlogën, se që shëqit. Tha qysh gjë, mësë me të morë, a i qka, tha, ma ke qitë e kumë jekë, tha, ku që se bo? Tha, a që në kohë ty, më tha, se është ty, më tha, unë e kom e thirë ty, tha, dhe kemi ma bo, tha, duvar, tha, ka bo, tha, me ma bo, tha, që du me nërru, tha, fenë me mor fenë islam, me tha, e bu një jahudin, islam. Që shtu duhet me poshtë, na, nën me veti. Me ta qitë bërlogun, si kuna pejgamberit, që ja kanë qitë në derë, e me hjekë edhe më shku me po. Njoni kish pa dasht me blu një thes kolomëq, po shkon njëherë më vetë në mullia ka rena, është gushëm ajo. Edhe, kur shkon aty, puna marri, thët mullin gjisa, i marri pa, qa u lodhe, jo. Thët bre kum dasht me prun do kolomëq me blu, po zdi që shë ki renin, mund është ma blu, ajo. Valoj, thët, kam shumë, thët, veç, a din shka, thët, shko të shpia, e thuj gruslet na qëtë një flit mirë, e ka promja, me rëthësin me kolomëq, e hajde këtu hajmë dark, e rri natën me mu këtu, edhe ta bluj drithin. Ajo edhe shkon të shpia, ja qëtë gruja fline, me rëthësin me kolomëq edhe vjen, hangrën dark, po bojnë laf, po pinë dohan, mullini atje blujke, po a i mullin gjia, i qitë këtë dë paren atje, një herë, që i kish pas për para, e nuk e qitë këtë drithin e këti. Kjo edhe kish pas emnin hut, kjo se ke bre qitë që ata drithin tem që tash, ka dalë dhe ke hut, se e qesim ata, dhe ke ta bluj më s'ki dertë. Po bojnë lafa petaj, e qitë këtë do tjetër atje, grunë e kolomëq, që qka që lojke, kjo apet bre që ata drithi jem të më metë, ja hut, ja, ta blujmë, hajtë më s'ki dertë. Zvanoj shumë e të qu një farë forfullome, një farë ere me shi. E ra shi i malë, dikur u quaj mullin gjia dhe e nali mullinin. Aja dhe s'po din gjosh apo bo dikur dul mullin gjia për masat e me këshyr ujt. Edhe këpi del mas ti, kur shkoj të lugu i mullinit aty, po bën hajde mori vash, po vjen puna vesh të utrash. Herë të utrash, herë të utëllu, drithi i hutit me të pablu. Kjo edhe njerëz diti qka të thonë, po që të fjallën e funit, thëjësi i hutit me të pablu, o tha, ja pruna flinë, nejta me ta, kjo apet më su ma blu drithin, as një as dy t'ja jep shtyme të gjurë në ujë.